në fushë Mamurras dhe do të na sjellë situatën atje. Përshëndetje Elvis, lutem duat na përshkruash vështirësitë në cilat e kanë kaluar natën banorët një ditë më parë. Përshëndetje, në fakt situata më problematike paraqitet në fushë Mamurras të Kurbinit. Kemi me 10 familje të cilat po qëndrojnë në çadra pasi banesat e tyre janë dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit. Por duke ju referuar faktit se nata kaluar ka qenë me rreshje shiu me intensitet të lartë, por edhe me furtunë, shiu ka dëbërtuar në këto çadra që për fat të keq janë verore dhe që normalisht duke krijuar vështirësi mjaft të mëdha për këto familje, pra pasi kjo situatë ka bërë që ujë të dëbërtoj brenda këtyre çadrave dhe ju ka krijuar mjaft probleme. Ta nuk mund të largohen as nga fshati për faktin se shumica prej tyre e kanë të lidhur jetesën e tyre me sektorin e bujqësisë dhe blegtorisë, por nga ana tjetër ju druhen edhe frikës së vjedhjeve të banesave të tyre, pasi gjithë orën ditë shtëpiake i kanë në shtëpitë e tyre që tashmë janë thuajse të shkatëruara plotësisht. Nga ana tjetër, ende nuk dihet si do të jetë ardhmja e tyre, sipas tyre grupet e punës së Bashkisë së Kurbinit kanë ardhur, i kanë verifikuar këto banesa, thjesht i kanë nxjerrë të pabanueshme dhe nuk ju kanë thënë asnjë gjë banorëve se si duhet të veprojnë. Dhe duke ju referuar faktit se tashmë jemi në stinën e dimrit dhe temperaturat janë gjithnjë në ulje dhe pritet që të kemi edhe rreshje shiu, situata për këto familje bëhet mjaft e vështirë në zonën e Kurbinit, po në tërësi në gjithë qarkun e Lerës, pasi kemi me qindra familje, kryesisht në fshatra, të cilët po qëndrojnë në çadra. Elvis, këto familje do të vazhdojnë në vim të qëndrojnë në çadra dhe sa të vështirë kanë pasur, sidomos ato që kanë të moshuar apo edhe fëmijë brenda tyre? Situata me vështirë normalisht që bëhet për ato familje që kanë edhe fëmijë të vegjël, por edhe të moshuar, të cilët janë të sëmur dhe duke ju referuar faktit se uji ka dëbërtuar brenda çadrave dhe është shumë ftohtë, është tepër e vështirë për këto familje. Të paktën këto kërkojnë që gjendet një vendstrehim më i sigurt. Ju vendosen të paktën çadra dimrore që uji të mos dëbërtojë brenda, por edhe të mos ndjen shumë të ftohtin e këtij dimri, pasi siç duket do të qëndrojnë për një kohë të gjatë në çadra, duke ju referuar faktit se nuk mund të largohen nga banesat e tyre, pra ose më saktë nga fshati, për shkak se kanë të lidhur jetesën e tyre me sektorin e bujqësisë dhe të blegtorisë. Faleminderit Elvis Sila për raportimin dhe për këto të dhëna që ndave me ne. Faleminderit dhe juve. Naftëtarët do t'i zonë nesër derën ministres e energjetikës Belinda Balluku për t'i kërkuar llogari për bregtisjen që sipas tyre u ka bërë punonjësve të rafinerisë së Ballshit. Ata do të protestojnë para ministrisë dhe kompanisë që administron rafinerinë për 3 paga dhe 8 muaj sigurime të papaguara. Ndërsa për abuzimet sipas tyre ndër vite kërkojnë hetim nga strukturat e posaçme antikorrupsion dhe vëmendjen e prokurorit përgjithshëm. Punonjësit e rafinerisë së naftës në Ballsh paralajmërojnë protest para Ministrisë së Energjetikës në kërkim të zgjedhjes për pagat dhe siguracionet e prapambetura. Ata thonë se kanë 3 muaj që nuk paguen, ndërsa prej 8 muajsh nuk u është derdhur asnjë siguracion nga kompanitë që kishin në rafineri në përdorim. Të braktisur e zhgënjur nga firma dhe institucionet e shtetit, thonë se tashmë do t'i kërkojnë llogarie dhe ministres Balluku. Kërkojmë nga organet kompetente ligjore lartë prezencën e kompanisë, sepse në moment që flasim kompania ka abandonuar vendin e punës. Nuk kemi përfaqësues ligjor të kompanisë në rafinerinë tonë. Duke kërkuar zgjidhje ligjore për këto problematika, ata kërkojnë hetim nga SPAK-u dhe vëmendjen e prokurorit të ri të përgjithshëm për shqetësimet dhe abuzimet siç i cilësojnë njerëzit e naftës. Kështu që mendoj gjithë bashku nesër përpara zyrat të kompanisë kemi një përfaqësim atje ose një kontakt të drejt për drejt me ju falenderoj. Besoj që kontaktet do ruhen. Punonjësit e rafinerisë së Ballshit vendosën për shkallëzimin e protestave pas një takimi me prefektin e Fierit, ku thonë se nuk morën zgjidhje për kërkesat. Qeveria italiane ka miratuar një vendim i cili lehtëson procedurat me leje qëndrimi për emigrantët minoren të pashoqëruar. Nëse deri tani kjo kategori pajisej me leje qëndrimit përkohshme me hyrje në fuqi të këtij vendimi, parashikohet leje qëndrimi deri në moshë madhore. Ky vendim pritet të bëhet i zbatueshëm pasi të dekretohet edhe nga presidenti i Italisë. Italia lehtëson procedurat për pajisje me leje qëndrimi për emigrantët minoren të pashoqëruar. Vendimi është marrë nga ekzekutivi italian
Teksa krahas thjeshtëzimit të procedurave, parashikohet që minorenët konvertohen në moshë madhore deri në integrimin e tyre në tregun e punës. Konkretisht, vendimi i qeverisë parashikon lëshimin e 2 modeleve të lejeve të qëndrimit për emigrantët minorent pa shoqëruar. Leje qëndrimi e posaçme identifikuar për moshë të mitur me kohë zgjatje derisa të mbushin moshën madhore me mundësi konvertimi të saj dhe leje qëndrimi për motive familjare në rast se i mituri merret në mbrojtje apo në kujdesin e një qytetar italian ose i huaj me të cilin jeton rregullisht. Këto lloj lejesh u japin mundësi emigrantëve minorent pa shoqëruar të kryejnë një rrugë formative e cila do t'i lejojë që të hyjnë më pas të sistemin italian të punës. Pas mbushjes së moshës madhore, mund të kryejnë konvertimin e kësaj leje qëndrimi për motive punësimi. Aktualisht emigrantët minorent të pashëqyruar në Itali pajisen me leje qëndrimit përkohshme për të lejuar kryerjen e hetimeve për identifikimin e familjarëve të tyre në vendin origjinës dhe deri në organizimin e riaddhesimit të asistuar. Sipas statistikave, numri minorenëve në Itali ka shënuar një rritje vitet e fundit, ndërsa në 2019 është shënuar një ulje konstante e fluksit të përgjithshëm të emigrantëve, ku sipas të dhënave zyrtare deri në 30 qershor 2019 në Itali janë regjistruar 7272 emigrantë minorent pashëqyruar. Deri në 30 qershor të këtij viti në Itali, në strukturat që strehojnë emigrantët minorent të pashëqyruar, janë regjistruar 1662 shqiptar që përbën 22.9%, ndër 7272 që është numri i përgjithshëm i tyre. Përfaqësues të nismës Turje kanë bërë kallëzimin e parë pranë Prokurorisë Speciale Antikorrupsion. Ata në këto momente janë në një deklaratë për media, do ta ndjekim bashkë drejt për drejt. Konsumuar veprën penale. Megjithatë, ne i kërkojmë Prokurorisë posaçme që të fillojë hetimi duke filluar që nga ish-ministri Beqaj dhe të gjithë zyrtarët e tjerë të përfshirë në këtë aferë, në këtë kontratë koncesionare, e cila në këndvështrimin ton ka dyshime të arsyeshme për të parë që ka dëmtuar buxhetin e shtetit. Kjo është një nga 10 raste ku ne kuptojmë qartë që ne nuk jemi një vend i varfër, ne jemi një vend i vjedhur. Dhe ne jemi një vend i vjedhur sepse në 30 vjet këtu nuk është ndëshkuar askush. Në 30 vjet zyrtarët publik kanë abuzuar me pushtetin e vet, kanë pasuruar veten dhe familjet e tyre duke varfëruar shqiptarët. Në 30 vjet janë dënuar vetëm qytetarët shqiptar. Dhe këtë ata kanë arritur ta bëjnë sepse në 30 vjet kanë patur një sistem që punon vetëm për 4-5 vjet dhe kanë patur institucione që ndëshkojnë vetëm qytetarët shqiptar dhe në fakt vetëm pasurojnë zyrtarët publik. Ne besojmë që jemi para një epoke të re, ne besojmë që institucionet e reja të drejtësisë do ta japin fund pandëshkueshmërisë së zyrtarëve publik dhe sot kemi ardhur për t'i kërkuar prokurorisë së posaçme që ta justifikojë besimin ton ke këto institucione të reja të drejtësisë. Kallëzimet e tjera do të ketë, keni dosje të tjera që përgatiten kallëzime të tjera? Atëherë ti marrim me radhë. Ne po ta shikoni kallëzimin që kemi bërë, kemi evidentuar disa gjëra. E para ne ngrem pyetjen pse është i nevojshëm ky koncesion? Pse ministria ka gjykuar që ky shërbim i duhet dhënë një koncesionari, ndërkohë që mund të kenë qenë gjitha kushtet që spitalet ta vazhdojnë ta bënin vetë, siç kanë bërë për 80 vite. E dyta, ne ngrem pyetjen pse një çmim kaq i lartë. Pra, pse një çmim i cili po të shikojmë dhe ne kemi bërë një vlerësim të tregut, është disa herë më i lartë se sa tregu. E treta, ne ngrem dyshimet se pse është gjykuar që ky shërbim duhet dhënë me koncesion dhe jo me një tender publik siç është vepruar me shërbime të tjera. Pse një koncesion 10 vjeçar, ndërkohë që te kalon mandatin e qeverisjes. Pse, dhe këtu jemi referuar raporteve të kontrollit lartë të shtetit, pse është vendosur, është hartuar një kontratë e cila duket që krijon dyshime që vendos shtetin shqiptar në një pozicion të disavantazhuar. Si jurist, unë di që një kontratë ka detyrime dhe përgjegjësi për 2 palët. Kontrolli i lartë i shtetit ka gjykuar që në këtë kontratë ka detyrime vetëm për shtetin shqiptar, po jo për palën tjetër. Shteti shqiptar gjobitet nëse te kalon numrin e seteve të përdorura, por nuk ka penalitete për palën tjetër. Ndërkohë, pse është vendosur që megjithëse ne japim një çmim shumë të lartë i koncesionari, energjinë elektrike, ujin dhe infrastrukturën vendoset falas nga spitalet publike. Kontrolli i lartë i shtetit ka gjykuar, ka vlerësuar në fakt që në spitalin e Durrësit 7.700.000 lekë të reja ka qenë fatura ekstra energjisë elektrike për këtë koncesionar. Këto para mund të kishin shkuar. Mirë, vazhdon denoncimi i përfaqësuesve të nismës Turje, por më shumë deklaratën e plotë të tyre mund ta ndiqni në Ora News. Do të vijojmë të flasim për të tjera zhvillime dhe pikërisht për mbledhjen e kabinetit qeveritar që po zhvillohet në Golem. Në këto momente mbledhja është ndërprerë për disa minuta pushim, por më shumë informacione në Golem do të gazetarja jon
Fiorella Beleshi, cilën e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Fiorella, të përshëndes, çfarë informacione kemi deri më tani lidhur me mbledhjen e qeverisë, dhe a do të ketë në përmbyllje të saj edhe një përfundim apo vendime që do të merren? Përshëndetje Besmira, ka përfunduar pjesa e parë, tani të gjithë kabineti bashkë me kryeministrin Rama po bëjnë një pushim për të nisur pjesën e dytë, do të ketë një drekë dhe pasaj për të nisur pjesën e dytë. Pas përfundimit të kësaj mbledhje ka qenë zoti Rama, pasi në këtë resort ku po bëhet mbledhja e kabinetit qeveritar, ka të strehuar dhe banor të prekur nga tërmeti 26 nëntori. Zoti Rama ka takuar banorët, më pas ka dalë bashkë me ministrat e tjerë dhe bashkë me sekretarin e përgjithshëm si dhe me kryetarin e Bashkisë së Tiranës për të nisur një tjetër diskutim. Në pjesën e parë janë diskutuar situata post tërmetit dhe zoti Rama ka kërkuar angazhim nga të gjitha strukturat, si nga ana e kabinetit qeveritar, gjithashtu dhe nga strukturat lokale, angazhim maksimal për projektin e rindërtimit për zonat e prekura siç janë në Tiranë, në Durrës dhe në qarkun e Lezhës për zonat e prekura nga tërmeti. Gjithashtu pjesë e kësaj përveç post tërmetit është edhe një tjetër prioritet i kësaj qeverie, është kryesimi i OSB-s. Ka qenë zoti Caka i cili ka folur për prioritetet e 2020-s, i cili është kryesimi i OSB-s, është një angazhim shumë i madh për qeverinë shqiptare, gjithashtu është kandidatura për Këshillin e Sigurisë në OKB si dhe integrimi i vendit, pasi në para samitit të Zagrebit pritet të merrte një vendim për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut për integrimin, nëse Bashkimi Evropian do ta pranojë për hapjen e negociatave për Shqipërinë apo jo. Kanë qenë të ministra tjerë, ka qenë zonja Denaj, ka qenë zonja Balluku, të cilët kanë raportuar përpara zotit Rama dhe për buxhetin e vitit të ardhshëm, se ku do të çojnë parat, ku do të financojë qeveria, ku pjesa më e madhe e tyre do të jetë tek pas tërmetit për t'ju ardhur në ndihmë të gjithë banorëve, për t'ju ardhur në ndihmë procesit të rindërtimit. Gjithashtu në këtë mbledhje merr pjesë zoti Quqi, i cili është koordinatori i plotfuqishëm për zonën për emergjenca civile, një nga pikat kryesore të kësaj mbledhje, por lajmi që do themi që ndryshe nga një vit më parë ku ka pasur edhe ndryshimin në qeverinë shqiptare, këtë vit nuk pritet. Shkak është dhe situata e cila ka ardhur pas tërmetit 26 nëntori dhe kujtojmë që deri në mars vendi është në gjendje të fatkeqësisë të natyrore. Faleminderit Fiorella Beleshi, sigurisht deri në përmbyllje të mbledhjes do të kemi edhe të tjera lidhje gjatë informacioneve, gjatë edicioneve të tjera informative. Falenderojmë gazetaren ton për raportimin. Do të vazhdojmë flasim për ngjarje të tjera të kronikës. 2 aksidente me pasojë 3 viktima kanë ndodhur gjatë së dielës dhe të hënën në mëngjes në aksin Elbasan Cërik dhe në afërsi të Kolonjës në Lushnjë. Aksidenti i fundit ku ka gjetur vdekjen pasagjeri ka ndodhur në një rreth rrotullim problematik dhe në numër të lartë viktimash. Ekspertët e kanë shpallur atë si vend me rrezikshmëri të lartë, por pavarësisht kësaj ndriçimi në këtë zonë mungon. Një aksident i rënd ka ndodhur mëngjesin e sotëm në aksin Fier-Lushnjë në fshatin Kolonj, ku si pasojë ka humbur jetën një shtetas që ishte pasagjer në automjet dhe është plagosur rënd drejtuesi i saj. Mësohet se viktima është pasagjeri me iniciale MR, 28 vjeç, banues në Berat. Policia bën me dije se aksidenti ka ndodhur rreth orës 3:25 minuta, ku shtetasi me iniciale ZH, 31 vjeç, duke drejtuar automjetin Land Rover, ka dalë nga rruga dhe si pasojë ka mbetur vetëm i dëmtuar rënd, ndërsa pasagjeri me iniciale MR nuk ka mundur të mbijetoj plagëve të marra. I plagosuri ndodhet në spitalin ushtarak, ku po merr ndihmën mjekësore në tentativë për të shpëtuar jetën. Theksojmë se ky rreth rrotullim ka marrë shpesh jetë njerëzish dhe ekspertët e qarkullimit rrugor kanë evidentuar atë si vendi me rrezikshmëri të lartë, duke ngritur pikpyetje të mëdha për mënyrën se si ai është ndërtuar. Duke qenë se mjetet në superstradë ecin me shpejtësi, rreth rrotullimi shfaqet në mes të saj, ku edhe pse ka sinjalistik të posaçme, ndriçimi gjatë natës mungon dhe për pasojë janë shënuar një numër i madh aksidentesh, me pasojë vdekje për automjetet që vinë nga Fieri në drejtim të Lushnjës. Një tjetër aksident është shënuar pas ditën e së dielës në aksin rrugor Elbasan Cërik, ku për pasojë ka humbur jetën 35 vjeçari me iniciale ED, banues në fshatin Shirgjan, si dhe u plagos shtetasi me iniciale FQ, 56 vjeç, i cili ndëroi jetë më pas në spital. 56 vjeçari ishte pasagjer në motociklet. 2 personat në motociklet janë përplasur nga mjeti tip Audi me drejtues shtetasin me iniciale ASH, 25 vjeç, banues në fshatin Jagodin. Policia ka shoqëruar në komisariatin e policisë Elbasan 25 vjeçarin për veprime të mëtejshme procedurale. Rruga Elbasan Cërik ka prodhuar një bilans tragjik prej 3 viktimash në harkun e 72 orëve, duke renditur me sakseve më të rrezikshme, por problematikat aty nisin në vendin e quajtur kryqëzimi i Cërikut, për cilat janë shkaqet e aksidenteve në aksin Elbasan Cërik. Gazetarja Edicioni është vendosur pikërisht aty dhe ne kemi në lidhje direkte. Edicioni, përshëndes, cilat janë disa nga shkaqet e aksidenteve në këtë aks?
Përshëndetje Besa, së pari referuar sigurisë së qytetarëve dhe komposorëve, mungesa kryesore është ajo e semaforëve. Pasi përveç faktit që janë të vendosur, ata nuk punojnë. Asnjëri nga semaforët i cili ndodhet i vendosur në kryqëzimin e Cerrikut, në vendin e njohur si kryqëzimi i Cerrikut, nuk punon, duke bërë që në këtë vend i cili kryqëzon disa akse kryesore, të mos ketë njoftime për qytetarët se kur duhet të kalojnë apo kur duhet të ndalojnë. Gjithashtu një problem këtu është edhe mungesa e vijave të bardha, pasi në disa pjesë të rrugës janë pothuajse inekzistente. Pavarësisht se policia rrugore në këtë aks është e pranishme, sidomos gjatë ditëve të festave, kjo nuk i siguron kombësorët që të tregohen të kujdesshëm, pasi ata nuk mund të orientohen drejtësisht siç duhet përmes semaforëve. Ata siç duket edhe nga pamjet pas shpinës time, pavarësisht se kanë vite që qëndrojnë në këtë vend, nuk janë funksional. Dua të theksoj që aksi aktualisht ku ndodhem kalon edhe aksi Elbasan-Cerrik, në të cilin vetëm 72 orë më parë në këtë vend u përplas për vdekje një burr, por gjithashtu frekuentimi në këtë aks është shumë i madh, pasi ky aks, kryqëzimi i Cerrikut, lidh qytetin Elbasanit me të vetmin treg industrial që ka Elbasani. Ndaj edhe frekuentimi i tij është i rënduar. Nga pamjet siç mund të shihni edhe në këto momente, me kthimin e emigrantëve këtu është bërë një rëndesë mase shumë e madhe, si për sa i përket trafikut të makinave, ashtu edhe për kombësorët. Edicioni, kjo situatë kaotike që po përshkruan dhe që e shohim edhe nëpërmjet pamjeve, prej sa kohësh vazhdon? Pothuajse gjatë gjithë vitit kjo situatë është e njëjtë në këtë vend. Pasi dhe në kronika të mëparshme që ne kemi trajtuar për këtë aks, qytetarët kanë shprehur indinjimet dhe vazhdojnë të shprehin indinjimet e tyre, pasi ka problematik shumë të madhe dhe numri i aksidenteve është shumë i lartë. Në këtë aks gjithashtu në kryqëzimin e Cerrikut kalon po ashtu aksi nacional Elbasan-Librazh, ndërkohë që kalon edhe një pjesë e unazës e Elbasanit. Autoritetet çfarë thonë? Sinjalistika përse nuk është funksionale? Për këtë nuk kemi një përgjigje të saktë, pasi ka vite që edhe qytetarët janë drejtuar institucioneve përkatëse se përse kaq të nevojshme këto semafor nuk janë funksional, pavarësisht se janë të vendosur disa vite më parë. Ata kanë filluar të ndryshken dhe të dalin jashtë funksionit, të paktën nga pamja me sy të lirë. E qartë, falenderoj Edicioni Skënderi për raportimin. Do të vjojmë të flasim për të tjera zhvillime, ndërhyrja në katet e para në pallatet e ndërtuara para viteve 90 rrezikon shëmbjen e tyre. Inxhinierët thonë se pas lëkundjet sjellin probleme vetëm te godinat në Durrës. Sipas tyre, betoni përdorur në qytetin bregdetar nuk është rezistent ndaj kripës. Katet e para të pallateve të ndërtuara para viteve 90 me mure mbajtëse, në shumë raste kanë ndërhyrje në strukturë. Faqet e para të mureve janë kthyer në vetrat xhami dhe sipas inxhinierëve ndërhyrja në vetëm një prej faqeve të murit rrezikon seriozisht shembjen e pallatit e sidomos në rastet e tërmetit. Mbas ndërhyrjeve që janë bërë, ato më të shumën edhe pa qenë tërmeti. Do të thënë ato përbëjnë rrezik në çfarëdo lloj situate. Ndërhyrja në to duhet të kryhet sa më parë. Inxhinieri Arben Meçe deklaron se vetëm mbyllja e tyre me beton apo me mure mbajtëse do të ofronte siguri për këto pallate. Kryesore është që mbushja të bëhet me të njëjtin material me të cilin është objekti. Në pjesën kur do të bëhet lidhje strukturës së vjetër me strukturën e re, do të patur mirë parasysh ndryrje e tullave tek njëra tjetra dhe mbushja me llaç të mirë, të fortë, të hapësirës që prodhohet midis dy struktura derisa të bëhet mbyllje totale e tyre. Inxhinierët deklarojnë se pas lëkundjet ndikojnë në dëmtimin e mëtejshëm të banesave të dëmtuara. Në të gjitha rastet, kur ka dëmtime konstruktive, do të thotë që ajo energji që erdhi për ta shkatruar deri në atë moment e ka konsumuar, ka thith objekti. Dhe çdo energji që vjen vazhdon shkatron. Shqetësimi që murta i ngre është lloji i betonit i cili është përdorur në Durrës, që sipas tij nuk është rezistent ndaj kripës dhe acidit, siç tregon edhe kjo foto. Betonet që janë përdorur në Durrës nuk janë betone për zona detare. Nuk janë për zona ku ka ambient acid. Dëmtimet kanë qenë të shumta edhe në konvikte, shembjen e të cilëve inxhinierët e shohin si shumë të rëndësishme.
Reshjet intensive të 24 orëve të fundit kanë krijuar problematika në disa zona të vendit. Lumi Vjosa ka dalë nga shtrati pranurës së Mifolit, por nuk rrezikon zonën e banuar. Ky është niveli i lumit Vjosa pas reshjeve intensive të 24 orëve të fundit. Rritja e ndjeshme e prurjeve ka bërë që lumi të dalë nga shtrati pranurës së Mifolit. Aty ka përmbytur zonën ku mbahet tregu i gjës së gjallë. Reshjet e shiut fatmirësisht kanë pushuar pasi nëse vazhdoni në mënyrë të tillë rrezikohej që e gjithë Novosela të përmbytej, si edhe fshatrat përreth që përfshihen në këtë njësi administrative. Ndërkohë, në port mbetet e pezulluar puna për mjetet e peshkimit dhe ato të tonazhit të mesëm. Shkak për pezullimin e tyre është bërë era e fortë në drejtim veriperëndim dhe fuqi e detit, e cila në det të hapur shkon 6 deri në 7 ball. Ndërkohë, dalja nga shtrati e lumit ishëm ka përmbytur 10 hektar tokë në zonën e Krujës. Pesë persona janë dënuar me vdekje dhe 3 të tjerë me nga 20